Mirë, shojmë të tjera zhvillime, ndërko që në orët në vijim do të kemi edhe lidhje dhe informacionet të tjera, arreta saj që farë ka ndodhur në Himar, por edhe në Kukës, ku edhe atje duket se her pas herë situata është tensionuar, jo vetëm në Kukës, por edhe në hasë, si kemi raportuar edhe në transmitimet tona. Dëshojmë të tjera zhvillime në vijim, Europa ashton presionin daj Serbis për të vënë sankcione Rusi, dërguar i bashkimit Europian për sankcione David Sullivan, u takua me presidentin e Serbis Aleksandr Vucic, ta vjen pak dit pasi Komisioni Europian u dërgoj vëndeve antarët të bashkimit Europian propozimin e ti të fundit për sankcionet të reja kundër Rusis. Lajmi kryesor nga kjo pako është se Bruxelli propozon masa ndëshkuese ndaj vëndeve të treta që anashkalojnë që dhimisht sankcionet e bashkimit Europian dër të tjera në televizion shtetror Rus. shtetrorë Today do t'i pezullohet licenca për transmitim në bashkimin Europian pas një sër kanale shtë tjera të cilët patin fatin e njëjtë. Russia Today filloj transmitimin online në gjuën serbën në nëntor të vitë 2022 Më shumë se gjusën viti pas fillimit të luftës në Ukrajin, Aleksandr Vucic teksoj se ndonë se Serbia nuk ka vendosur sankcionen dhe Federatës Ruse, si partner i besueshëm nuk do të lërë hapsira që kjo të përdoret për veprimet paliqme të cilat do të mundsonin vëndeve të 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 shmangin regjimin e masave kufizuese të bashkimit e Europian, thuet në njoftimin zyrtar të kabinetit të presidentit të Serbis. A gjithashtu të se Serbia është e përkushtuar nda i bashkëpunimit me bashkimin e Europian në fushën e politikës e jashme të sigurizet të mbrojtjes me respektim të plot të ligjit në dërkomtar dhe dëtyrimeve që dalin nga marvesha e stabilizim asocimit dhe korniza negociuese. I dërguar i bashkimit e për sankcionet u takua edhe Krye Ministrën e Serbisa Anë Përnabic, e cila tha si se Serbia nuk është dhe nuk do të jetë platform për anashkalimin e sankcioneve të vendosurën nga Bashkimi Europian Dajrusis, si që tuat në njoftimin e kabinetit të saj.